ishin mbledhur për të përkujtuar 90 vjetorin e ditës së lindjes të shkrimtarit të njohur Martin Camaj. Por fillimisht pritën për 15 minuta në errësirë. Figurat të shkura të artit, krijues dhe studiues u bashkuan konferencës shkencore me temë Camaj letërsia tjetër. Referuesit vlerësuan maksimalisht shkrimtarin e shquar, që I dha shumë vendit të tij dhe për të cilin vëmendja kushtuar në gjitha këto vite ka qenë e pakët. Ai ka shkruar gjithmonë një letërsi krejt ndryshe nga ajo që është praktikuar në kohën e diktaturës së proletariatit. Në rast se atyre kishim një letërsi të angazhuar dhe të përshkuar tepër te nga ideologjia marksiste-leniniste, përkundrazi Martin Camaj bëdhej I letërsi me të vërtetë evropiane dhe ishte një ur lidhse midis letërsisë shqipe dhe letërsisë evropiane. Unë mendoj se edhe rasti I ditëlindjes tij duhet të japë shkas mendimit kritik dhe mendimit intelektual shqiptar, nëse ekziston, e ne, që të fillojnë më në fund një zbërthim me fund të veprës së Camaj, I cili nuk i erdhi Shqipërisë, I erdhi si nga qielli, pra, për cilin shteti shqiptar, zyrtariteti shqiptar nuk harxhu as edhe një kacile, po them. Studiosi Arben Prendi u ndal më shumë tek veprat e Camaj duke treguar për kërkimet akademike, të cilat ai përqendroi në gjuhën shqipe, duke ruajtur gjithmonë dialektet. Në këtë vëllime poetike mund thuhet se Camaj ndoqi modelet tradicionale të veshërimit popullor, veçmas të ciklit kashnikëve, në vargësim, në prozodi dhe ritmik. Marrëdhënia me poezinë gojore mund përdoret si çelës për shkodifikimin e simbolikës dhe errësisë së poetikës ti, në tërësin dhe për letrarë. Në këta aktivitet nuk mungua recitimet e emrave të njohur të teatrit Migjeni, shkrimtar nga të gjitha troje shqiptare, pedagog, student e familjar të Camajt. Dhe ne besojmë se në punën që kemi bërë, shoqata në mjetë vërmëtarive të saj në këto 2-13 jetë, po veçati me këto dy momente kemi kryuar një këtim tjetër morale për duke gjizit ku do që janë duke ndjerë vetën kenar për kontributin e të palve tyre në qeshtë shqiptare, se dhe për atë që po japim ata në bashkësit, ku do që kanë ndërtuar jetën e tyre të rejë. Në tingujt e bandës së qytetit, në fund të këtij takimi u bëdhe inaugurimi I shtatorës së shkrimtarit të ndjerë Martin Camaj, nga kryetarja e bashkisë Voltana Ademi dhe nipi Martin Camës. Po ashtu nuk munguan vlerësimet e shumta për ata persona, të cilët kanë dhënë kontributin e tyre për ruajtjen e vlerave të shkrimtarit dhe albanologut shkodran. Ndër të tjera, vlerësimet shkuan për dy shkolla që mbajnë emrin e Martin Camajt në histokë të Kosovës dhe në qytetin e Shkodrës.